Tie paradite është paraqitur disa punonjës të rendit me justifikimin pa urdhër, pas një lloj akti zyrtar, me justifikimin se do bënin disa verifikime. Kanë ardhur dhe dy punonjës të inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit, kanë bërë disa foto, kanë parë që nuk ka asnjë lloj ndryshimi në objekt, se objekti ka përfunduar prej kohësh dhe janë larguar. Mbas dite kanë ardhur përsëri punonjësit e policisë së shtetit dhe kanë vendosur shiritin vend ngjarje mos kalon. Në momentin që i kemi mbërritur dhe ju kemi kërkuar një akt apo urdhër me se justifikoi ky shirit, nuk na kanë vendosur në dispozicion asgjë. Prandaj shiriti di është hequr dhe na është na falni, mirupafshim, kanë ikur. Sot në mëngjes lajmërohemi që dhe 10 punonjës policie janë futur brenda, siç e pat dhe ju vetë, u futën brenda, nxorën punonjësit jashtë, kanë bërë foto në një ambient privat dhe vetëm se drejtori i IT-së ju ka thënë që mos bëni foto në ambient se nuk lejohet dhe mos ju bëni punonjësit se nuk lejohet. Ata e kanë marrë, e kanë shoqëruar. E kanë shoqëruar dhe tani është në ambientet e komisariatit. Në vlerësimin tim këta nuk janë policë. Këta janë bandit të veshur me rroba policie. Tani jemi në këto kushte që ata janë larguar, po. Pasi dëgjuan opinionin dhe vlerësimet tona dhe pasi të bëjnë verifikime dhe sqarimet e tyre, do na njoftojnë prapë. Aman dëmi këtu u bë. Punojësit janë jashtë. Janë terrorizuar, jo janë jashtë.